inna adhabaha kana gharama, azabi i xhenemit pra është një ndëshkim shumë i rreptë, innaha sa'at mustaqarran wa muqama, dhe është vend i keq për të zonë vend aty dhe për të qëndruar aty. Kjo mendoj se është një udhëzim i mjaftueshëm për t'treguar njerëzve që largoni prej punëve të cilat shpijejnë në xhenem, se vërtet është përfundim i rrallë. I keni ndëgjuar ndoshta disa njerëz nga një herë thonë, po gajle madhe për xhenem, të kënaqen në këtë dunja. Ai që flet kështu ai nuk e din çfarë është xhenem. Nuk e din çka është azabi, dëshkimi i Allahut fuqiplot. Se sikur ta kishte ditë nuk kish me e thonë një fjalë të këtillë. Përderisa besimtari rëndçethet vetëm nga përmendja e xhenemit, vetëm nga paramendimi ose përftyrimi i xhenemit. Pse? Për arsye se sado që të mundohet njëri me e përftyru një vujtje të kësaj dunjaje, do të me e ditë se një qast në xhenem e bën atë me i harru të gjitha vujtjet e dunjas. Madje jo vetëm vujtjet, por edhe kënaqësitë e dunjas. Sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të mirret në ditën e gjykimit njeriu më i privilegjuar, njeriu më i përgëdhelur, njeriu i cili më tepër në dunja ka jetuar në nemetet e Allahut, edhe thotë për një çast do të futet në xhenem dhe do të nxirret. Edhe ka më u pyet, a ke përjetuar ndonjëherë në kënaqësi? Ka më thonë pasha Zotin kur s'di çka ka kënaqësia. Pse një çast i kaluar në xhenem e bën ato me i harru të gjitha kënaqësitë që i ka përjetuar në dunja. Edhe vujtjet, gjithsesi, fundja besimtari nganjëherë jeton në vujtje, në sprova, në sakrifica të ndryshme, mirë po kur e din se në botën e përtejme ekziston xheneti, ai ngushëllohet me atë dhe e din se vujtjet e kësaj dunjaje e kanë kufinin, e kanë limitin tek i cili përfundojnë. Dhe nëse njeriu e përballet me ato sprova ashtu si duhet, atëherë shpresa e tij është se pas atij përfundimi do të jetë një fillim i mbar, një fillim i mirë, një xhennet, gjërësia e cilit është sa qetë edhe toka.